37 kandidat që synojnë të ndjekin programin bachelor në edukim fizik dhe sporte në Universitetin Fan Stylianoli në Korçë, ju nënshtruan testit praktik në ambientet e qytetës së fëmijëve. Testimi përfshiu kandidatët fitues të fazës së aplikimit, ndërsa në përfundim do të përzgjidhen 30 prej tyre, bazuar në pikët e grumbulluara. Sipas pedagogut Julian Shishi, kandidatët treguan një nivel të mirë përgatitje dhe angazhimi gjatë zhvillimit të provave praktike. Si gjithmonë, dega jonë është nga degat më të preferuara, për çdo vit studentët zgjedhin dhe atë që dua të veçoj këtë vit është sepse këtë vit kemi studentë mesatare që janë mbi 7, gjë që për programin e sporteve zakonisht sportistët janë pak me mesatare më të ulta, po këtë vit kemi mesatare mbi 7-8, biles kemi 2 studentë me mesatare 9, gjë që neve na gëzon për produktin i mirë që do vi pranë degës tonë. Për disa prej aplikantëve, zgjedhja e këtij programi lidhet me pasionin për sportin, dëshirën për të ndjekur një profesion në fushën e edukimit fizik dhe synimet e tyre për të ardhmen. Edukimi fizik është shumë i mirë për shëndetin edhe për të gjithë moshatarët e mi. Duke ditur që unë jam edhe një voleybolliste e ekipit Skënderbeu Volleyball Femra U20, e kam më shumë që jem dhe me pasion që të vazhdoj dhe edukimin fizik në qytetin tim të Korçës. Sepse që i vogël kam pasur dëshirë që ta vazhdonja sportin, kam qenë shumë i lidhur me atë, kam luajtur dhe në shkollë futboll dhe shumë sporte të tjera dhe vendosa që të regjistrojmë në këtë program sepse kjo më pëlqen. Pas përfundimit të procesit të vlerësimit, 30 kandidatët me rezultatet më të larta do të vijojnë studimet në programin edukim fizik dhe sporte në Universitetin Fan Stylianoli.